marrë Bufi. Dhe gol! Loja e radhës penalti në sy mbylltas. A më kthejnë këta te vjes, po shoh. Ti kthehesh vet, vet kthehesh. Kanë filluar 2 minuta për Fatmirin, mund të nisësh Buf. Tani me këta tjetër. Fillo. Dy hapa, ki topin. Falni kur e A bani provë të vogël? Jo, provë nuk ka, ndale countdownin edhe një herë fillojmë. Jo, e ki syzat ma le të kishe, po më shë mu Okej, rjetu me... e bëjmë një xhiro me Fatmirin, pastaj Po shetisim në Krye, ndoshta u... Merri topin, merri gati. Po, hajde. Gati. ama? Jo, jo, jo. Qështu e drejt. Bufi edhe pak. Ajo më në mes. Kallzom një kur iku pe mesit. Gati. Një hap të madhe dhe tani më fal. A guxoj me të plotën? Plot. Hajde. Prit, Prit. Se shoj shumë, e, se Loja po fillon për 5, Skifte edhe ruj. 4, 3, 2, 1. Publiku, le të fillojë. Loja starton. Ka filluar koha për Bufin që gjuan dhe ka pritur Naimi. Gjuj, po, gjuj. Pritja e parë e suksesshme nga Naimi, portieri. Jepi, shumë, gjuje. Gjuan të shohim. A bani edhe një herë? Gjuaj, Bufi. Nuk ka gol sërish. 1 minutë e 40 sekonda, mos e mbani ju dy. Haj prekshit, ha? Mos e mshoj shumë, e. Dy hapa. Edhe më tej asnjë gol. Fatmir nuk ka shpic me gjujt. Dhe goli i parë. Tjetër, hajde, hajde, tjetër. 1 minutë e gjysmë, 4-1 me gola. Jepi, jepi. Mos e prek, mos e prek. Një hap shuto, një hap me majtën shuto. Majt, majt! Bravo! Dhe gol! Bravo, shpejt topin, shpejt. 4-2 me gola tani. 1 minutë e 15 sekonda të në fund. Dy hapa. Qojmë Gjuan Fatmiri. Gjuj. Gjat, Gjuan Fatmiri dhe gol. Shpejt, shpejt, shpejt topin. Qa është gola? 4-3 minuta e fundit. Edhe pak. Fatmiri duhet të shënojë edhe një herë për ta barazuar dhe dy herë për të fituar. Hajde. Mani, Naim, prit pak, prit, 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 shko, mani. Jepi. Gjuaj Fatmir dhe pret Naimi. Ha, a ke gol? Naimi si Edwin van der Sari, po pret. Bravo, Fatmir! Edhe 45 sekonda, Fatmir. 40 sekonda barazohet rezultati Naim. Kadal, kadal. Miri e tregoj burrit ku me nejt. 35 sekonda. 4-4 është rezultati deri tani. Naim më prapa. Jepi, hajde. Bravo Naim, 23 sekonda i ke për të pritur. Ja, shkon kjo gjuajtje fuqishme. Edhe 19 sekonda. Edhe 15 sekonda për të shënuar dhe për ta fituar Bufi. Dhe gol! Bufi, Bufi! 5 sekonda shtylla ka ndalur 4, 3, 2, 1. Merr fund gjithçka 5-4 për ekipin e aktorëve. Vjen keq. Ama kim Të gol gjithë. që mira. Qysh bre sa golla i dha? 5, 5, 4. Rezultati është 5-4 për ekipin e Jo, aktorëve. rezultati është 4-4. Edhe lire shqyrën e energjisë se pranoj. 5-4. 5-4! Jo, 5-4. Unë s'di sa e kom dhonë, veç më thanë 4. 4 i ki dhonë ti 5, Bufi. Ta shohim nga Rezultati është 5-4, por Leonora shumë karakterin garues nuk po mundet me pranu humbjen. 5-4 është për Rezultati ekipin e pra është aktorëve. 5-4 për ekipin e aktorëve. 5-4, hajde. 5-4 është. Se ma sa vesh apo për Ishi të mrekulluar. 5-4. Po po ka? 5-4. Leonora s'po pranon rezultatin. Po ju pse po na bëni? Jo, kjo, kjo. Ej, Vetë pika, po. 5 golla mbi ke dhona? 5. 5 Pestën kur e dham ja nisën krejt Bufi, Bufi me të me ku bo fitoria. Mirë, unë se ma sa vesh kur u dha dhe kur s'u dha, ja dy herë ka rrok topi. Njerë e kemi prit shumë Uroj mirë, si a? su kon fort.